Paloj bat zjetëm ka përqikja kohë. Zjetëm. Vazhdoj, vazhdoj. Mos më pytni mua sa është i kalbur. Unë mjerisht jam fmi i socializmit fort. Radio Prishtina, program i parë. Është lehtë të jesh kulosh. Kulosh kul me zërës. Kështë? Është lehtë të jesh kulosh. I bate ali. A, e da? Për në marë, Bilal. U e të marë e mirë pas, a më dole. Qek fëta. Fëli mëra. Po thonë se hasmi për delë për besë dhe ditën. U halki pulin se ata pun tjetër nuk kanë, o për. Për ta që se dhe dëshëqerë. Mirë për ty më largu krejt të katunit. Shë zotën, hupë për hupë, mas mire ki me shkun Turkije. E kur hupë njërë, mirë me hupë me ka krejt. Jo, veç nuk për mirë kur hasë me del pik gjitës për paraderës. Edhe unë që të kam kushëri nuk për një vetën bashkë mirë, jo? E letë ashtë me pleshnu punë të huja. Nuk o shtirë me pleshnu këtë punë ale. Ka furi që të ka vrat djallin, po del për shëtit paraderës tonë, pa bes, e ti nuk pëdën me pa. E këni është jetin peshan, po një unë, po një. Unë e di që djallin e bandë në atët pa ka vra shteti. Qa është zime, thonë? Në shtetë nuk luftohet, Alio. E hasmi që ta ka vra djallin e dy. Vratin. E që e di kushon e te ka, ka i loqë. E që, ju bëllu më hapë luft me shtetë. A ta mësë jaj... Në folë, Allah i të pëtëllë në folë. Po na kena një të mirë, na shqiptar që keme qatë kanun. Kanun i bëdë mirë, na kaldën, kur duhet me marë gjak, me kënë me marë gjak, e pëse me marë gjak. Nësë një strëfë, nësë një moment nuk përmenë është lufta me shtetim. Ha? Unë nuk kam punë me kanun. Që nuk e punë me kanun? U vallohi nëse nuk e një kanunin. Na kushëret kemi me të leqit kretë. Nuk jemi mon vlazni, apo nin? Ule i kap dy anëveq, shtetin edhe gafur. Mos i kruj brinat me shtetin. Shtetin nuk e di se shka bo adje në ushtri, e qysh ta kanë vra djalin. Ka qëllu në i oficeri trend, e ta kanë vra. Shtetit ka orë vërrim, ka pru punora me lune. Bati ali, për të shkrujt pra që do. Moj që ti na poshtë do të më së bënarë, që të kom vete aj, të më nashti në velome me hëqëmet që këti hëqëmet i valoj edhe kina i tupët. Jo po, na gjithmoni kemi pas punë mirë me shtetim. Kush o këshildorë ka tukni që 7 vjetë? Unë. Përse ka i lash kjo punë më së bënë arvës poshtë, zotër. Ka i lash. Përse më dhime se i ka dhe tukat vira, i ka dhe dhiva dhe dhe ka është abele që pashat, zotër. A të kujna jesin? Ha? Juve. Duhet me në mu plakët, është mirë me në mua. Po duhet. Po ta qësë një qaj? Ha? Qëtë me i birë?